Në rjetin AMC, ju ofrojmë cilësi për çdo komunikim, kudo që ndodheni. Universiteti Justiniani i parë. Zgjedhja më profesionale për karrierën në drejtësi. Stafi akademik dhe kërkimi shkencor numër 1 në renditjen e universitetit. Justiniani i parë. Thjesht, më i mirë. Meshi? Hey kid. Kobe Bryant? Would you like to have some ice cream, young man?